ose perandorisë otomane, apo këtë fillimin e luftën e që është bërë për gërmat latine, pra, që është fantastike në këtë rast, edhe dhuratë e madhe. Betet balë për balë një nga filmat me cilët krenoni, që vende foton e rallës. Plus, do me të në kuptohet, në këtë rast, është një, edhe këtu është në ngritur me një paradoks, e gjitha, si që ta shpesher, kombinimet janë me paradoks, që kam patur një shansë të madhe me Katerin jam një orë kur kam qenë student, kam qenë krejtë thjesht në raportet e një njeriu që adhuronte një idhull, një njeriu dhe kur nuk kisha menduar në jetën time, dhe me këtë duat i them çdo të riu të sotëm, asgjë nuk është e pamundur në jetë, dhe kur në kurës nuk mundet asë njeri të mendoj që të niset nga fakti që do i duken ëndrat të paprekshme dhe ëndrat e largë, ta përkundrazi, mi afton të ekzistoj një vullneti mirë dhe një dëshire mirë dhe çdo gjë arrijet. Dhe në këtë rast, domethënë, nuk e mendoja kur në kurës si në një ditë bukur, unë do të kisha atë lloj raporti miqësor që krijova me shkrimtarin dhe në të njëjtën kohë do bëja dy filma së bashku me të, sikurse është Prilli i Thyer, pra me titull të paftuarit, edhe në të njëjtën kohë filmin Ballë për Ballë, ku është dhe Piero Milkani. Tjetër paradoks është sepse në një ditë bukur, si shikoni aty, është familja ime, është Nora, është djali ime Oli, është Magali, edhe në të njëjtën kohë Tom dhe Liv, që janë, pra ne jemi, kjo është familja ime, si thua, e ngushtë, edhe një ditë bukur i ftova të shkonim dhe të vizitonim në ndërcën 105. Dhe për to ishe një paradoks, se nuk mund të mendoni kurse si Magali është franceze vetë dhe nuk mund të kuptonte se ç'është, apo jo, qofte dhe djali im i shërritur, apo jo, qofte me studimet e bëra, nuk ishe shkuar në njëherë për t'ishe përballë faktit të një nëndese me cilën është ngritur filmi. Dhe për më tepër ku flisja pastaj për në të njëjtën kohë për nipin dhe mbesën time, dhe kështu që mbetet një foto e cila në një farë mënyrë na jep një mundësi që shpesh herë të shtektojmë në gjëra kohore të cilat duam apo nuk duam lidhin kohë të ndryshme, sikurse ndodhi paradoksi, sepse tani, siç pa domethënë udhave nëpër mediat shqiptare, që kjo që u bë tani Defender, që ishte me trupat e NATO. Defender me trupat e NATO-s, në një ditë bukur ndodhën para ndeses 105 apo jo. Dhe kështu i ka shumë paradokse vetë në mënyra se si historia i përplas fenomenet, ngjarjet nga më të ndryshmet. Ajo që do thoja dhe do përfitoja në këtë rast, meqense jam në televizionin tuaj, unë e ndjej që në ndecja 105 në fakt gjithë pjesa e fundit nga erozioni po fillon të gryhet edhe do të ishte, më falni. Lutem, lutem. Do të ishte shumë e dëshirueshme që të gjejë mundësia që të arrijë të ngrihej, të vendosej diku qoftë edhe në këtë në shkollën e mundshme të Marinës apo diku, sepse po të shikoni në Paris në atë që quhet Cité des Sciences, qyteti i shkencës, aty është ngritur një nëndece dhe shërben për shumë vizitor, ajo është luftës parë botërore, por jam i bindur që kjo nëndese 105 për mos u gryer nga erozioni, nga kriprat, është bërë mirë që është mbajtur dhe kaq. Dhe më kujtohet në atë kohë ka qenë Paneli Majko, ministër i mbrojtjes së cilit së paku, sepse ato tre të tjera kanë shkuar fatkeqësisht në metalurgji për të shkrirë për hekur. Kështu të kuptojmë një gjë që këto objekte që i kemi, duam apo nuk duam, mbajnë histori, ashtu sikur se dini, në Hudson River në New York janë të gjitha të vendosura apo jo gjithë këto mjetet lundruese, dhe kështu që shpeshherë njerëzit shëtisin i shikojnë ato madje që fëmijë kur janë, sepse kështu i ngjallin dashurinë për vendin. Nuk është dashuria për vendin abstrakte, dashuria për vendin është që në fëmijëri kur ti fillon dhe identifikon historinë tënde,